të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio dhe radhën e katë tani personaliteti për ditën e sotme. Në fakt jemi mësuar që kohën e fundit të flasim për veprimtarinë e shqiptarëve, për veprimtarinë e personaliteteve tonë jashtë vendit. Në fakt këto do të flasim me juristin e specializuar në të drejtën zviceriane dhe është privilegj që sot të kemi në emisionin ton, zotri Lirim Begzati. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Faleminderit që keni ndarë kohë nga koha juaj në vendlindje për të qenë pjesë në emisionin ton. Fillimisht, a mund të na flisni pak në lidhje me një prezantim, le të themi, apo biografi të aktiviteteve tuaja në Zvicër, të karrierës tuaj profesionale, qoftë edhe karrierës studentore? Së pari, nëse flasim për karrierën profesionale, karrierën studenteske, çdo gjë ka filluar në vendin tim të origjinës. Kam studiuar së pari këtu, në Kosovë, studime në drejtësi. Pastaj pasioni për me i vazhduar më të qesë studimet edhe sidomos me i theluar më te për një urit e mija më këtë lamitje më pasionon, i vazhdova pra studimet në Universitetin e Zvicrës, në Fakultetin Juridik para 3 dekadave, pra kohët kalojnë shumë shpejt, edhe atje pas kryerjes së studimeve, më brenda 20 viteve kam punuar si funksionar shtetëror në administratën atjeshme, dhe pas një karriere tillë, u orientova një aktivitet privat, ku tash jam udhëheqës i zyres i një zyre për këshilla juridike. Po, me të jo flasim për aktivitetet tuaja, nësa e shihni ju se kanë interesim, le të themi, shqiptarët ose vendasit tanë për regullimin e statusit në Zvicër, dhe a është aqe letë kjo çështje? Regullimi i statusit në Zvicër ka qenë një çështje apo një pyetje gjithmonë atraktive për shumë njerëz qirë, jo vetëm për atë bashkëdhetarët tanë, vetëm në krahasim me disa shtetet e tjera, sistemi zviceran apo praktika e pranimit përfshirë këtu edhe regullat apo ligjet cilët mundësojnë regullimin e statusit të qëndrimit, janë të jetë ashpra, sidomos për shtetet, për shteta si që vinë nga vendet që ne i konsiderojmë shtetet e tjera, të tjera në matë kuptim si pas politikës e definuar nga Zvicra, ku këtu përfshirën edhe njerëzit që vinë nga vise tona. Interesimi është pra gjithmonë aktual, gjithmonë kemi prej tyre që interesohen të regulojnë statusin, vetëm tash për tash gjendemi pra për balë telasheve apo problemeve të ndryshme për me arritur deri te objektivi i regulimit të statusit. Gjithë kjo pra sqarohet me atë se ekziston pra një politikë e ashpër në atë shtet. Duhet të përkujtojmë apo të jemi më të qartë për atë nëse duhet konkretisht të përgjigjemi se kush janë mundësitë e regulimit të statusit, kanë mbetur vetëm disa hapësira ku statusi mund të regulohet përmes i themi të drejtës familjare, përmes lidhjes martesore, bashkimit familjar, kurse varianta tjera janë me vërtet shumë të zbehta si ç'është për shembull rregullimi i statusit përmes kualifikimeve të larta profesionale që dikush i posedon, apo përmes fitimit të statusit të personave të cilët posedojnë një pasuri të konsiderueshme dhe shteti zviceran ka interes që ta rregulloj statusin e tyre. Kjo është pra përgjithësi ajo sa i përket mundësive. Kurse sa është interesimi, Lirim, do më thënë, sa ju jeni jurist, sa ju pyesin, sa ju bëjnë pyetje konkretisht ata të cilët dëshirojnë të rregullojnë këtë status në Zvicër? Me gjithë se ekzistojnë vështirësi të shumë të cilët i theksova, interesimi me të vërtetë është jashtëzakonisht i madh, edhe pse kemi njerëz të tillë të cilët janë mirë të informuar, apo deri diku janë të vetëdijshët se statusi është vështirë të rregullohet në Zvicër, prapse prap ndonjëherë kemi tendenca prej tyre të cilët insistojnë për me ditur apo për me kuptuar se ekziston prapse prap ndonjë mundësi për me rregulluar statusin. Në kuadër të punës sime jam shpesh i konfrontuar me pyetje të ndryshme të cilat vinë si zakonisht nga viset tona, nga Maqedonia, Kosova, Shqipëria, ku njerëzit prapse prap interesohen për me rregullu statusin në Zvicër. Se u kuptua, në Gjermani nuk ekzistojnë ca vështirësi, mirë po prapse prap atraktiviteti mbetet më joshës, kishim me thënë, në Zvicër se sa diku tjetër. Po, mbi gjitha ekzistojnë, le të themi, keq kuptime ose jo informimi rregullt për të drejtën e azilit që kërkohet në fakt. Çështja e azilit është tash një çështje krejtësisht tjetër. E drejta e azilit në Zvicër nuk është zhdukur as pak, as për njerëzit tanë. Gabim është të thuhet ajo që shtetat njerëzit që ka vinë nga viset balkanike, përfshirë këtu edhe shqiptarët, nuk ju pranohet as pak azilin në Zvicër, jo. Zvicra lejon edhe sot e kësaj dite mundësin
e depozimit të një kërkese të azilit. Vetëm pastaj është një pyetje kritikisht tjetër ajo, se sa i plotësojmë kushtet, sa i plotësojmë kushtet njerëzit, popullatat që ka vinë nga vizat tona. Ekziston mundësi ndonjëherë përmes kanalit humanitar apo për arsye shëndetësore që dikush i ta rregulloj statusin, vetëm kjo s'ka kur gjë të përbashkët me ligjin mbi azilin. Domethënë ligji i azilit, i cili parashef me të vërtetë të rregulla të jetë precize, të cilët kanë të bëjnë për shembull me persekutimet politike apo arsye të tjera të ngjashme, përmes arsyeve të tilla mund të rregullohet statusi. Kjo për njerëzit tonë nuk është aq e vlefshme sot për shkak se nuk kemi shumë kandidat potencial që të kalojnë përmes kësaj forme të rregullimit të statusit. Sa janë shqiptarët e integruar në Zvicër? Po integrimi është tash një çështje të jetë relative, tash varet si e definojmë çështjen e integrimit. Ajo që kanë shumë rëndësi, dallimet janë jashtëzakonisht të larta në krahasim me atë që kemi parë para 20 apo 30 viteve. Sot në përgjithësi flitet për një nivel të lartë të integrimit të njerëzve tanë në shoqërinë e atjeshme, si në aspektin e punësimit, në aspektin e gjuhës, se integrimin duhet para se gjithashtu ta definojmë përmes parametrave pragmatike apo konkrete. E konkretisht çka shohim këtu, çështjen e punësimit, çështjen e gjuhës, çështjen e adaptimit me rregullat dhe praktikën e funksionimit të atij shteti, nuk shok vështirësi as pak të çështja e integrimit, sa shok vështirësi ndonjëherë te problemi i asimilimit. Ne jemi shpesh të konfrontuar në mes këtyre dy rrymave, të cilat ballafaqohen njëra me tjetrën dhe ndonjëherë kemi vështirë të shohim se ku janë kufit në mes të asimilimit dhe integrimit. E asimilimi personalisht është një fenomen i cili më frikson dhe tash tepër e më tepër shkohet në atë drejtim që fatkeqësisht i kemi një kategori të njerëzve që asimilohen në sistemin atjeshët, edhe pse sistemi i pranimit apo Zvicra si e tillë nuk i imponon askujt që të integrohet, të adaptohet në sistemin e atyre dhe të mundohet me një farë mënyre të harrojë origjinën apo identitetin e vetë cilën e ka pasur që nga fillimi. Pa. Keni pasur për qëllim, zot Lirim, që të ktheheni në vend lindje, që të kontriboni pasi që një kohë të gjatë, le të themi, keni vepruar në Zvicër? Po, i takoj me siguri grupit të njerëzve cilët kanë parë dekada të tëra ëndra, cilët mund t'i cilësojmë si tilla, shpesh e kemi patur ambicionin dhe objektivin që të punojmë atje, dhe mbrenda disa viteve, apo mbrenda një kohe, të vendosim që të kthehemi në vendin tonë. Ka ekzistuar projekti si i tillë, vetëm ashtu si unë edhe shumë të tjerë, fatkesisht nuk kemi arritur të realizojmë, të konkretizojmë atë që ka kemi menduar. Shumë faktorë ndikojnë këtu, cilët shumë vështirë është përmblidhë në 2-3 pika. Për shembullin personal, para disa viteve, më interesoj atë shumë që t'i futën projekte të tillë të kthehem këtu, duke kaluar provimin e noterisë këtu te na në Maqedoni, me një farë ambicioni të kthehem të ushtroj një profesion tillë i cili më pasionon. Mirë po, duke analizuar sendet, duke i parë më mirë realitetet përballë, duke shiquar se gati se pamundshme është që të kthehemi në vendin tonë, në prapse prap ka qenë vështirë të vendose që të kthehemi. Është çështja e familjes, çështja e fëmijëve dhe duhet me pranu realitetin. Kush e di sa vitet punojmë në sistemin e atjeshët, nuk besoj se edhe ne kemi disa leksi pastaj të adaptohemi, apo të përdore edhe unë termin integrimin, të integrohemi në sistemin e këtushët. Ju keni botuar edhe librin tuaj tani Zvicra dhe ligjet e saja. Çfarë përfshin në vetë ky libër? Ka qenë promovimi edhe në gjuhën shqipe. Çfarë domethënë keni përshkruar në këtë libër? Publikimi i tillë Zvicra dhe ligjet e saja, të cilën me konsideroj si një kontribut, si një punim modest, është i fokusuar më tepër në shembujt konkret dhe këshillat praktike, është kjo si një pasojë, një punë shumë vjeçare, cilën e kam në administratën e atjeshme zvicrane. Përvoja ime më ka treguar se shqiptarët apo të huajt nuk kanë ndonjëherë ndonjë instrument në gjuhën anëtare i cili ju ofron mundësinë që t'i kuptojnë disa sende më mirë, domethënë sidomos disa tema, disa aspekte të cilët nuk janë lehtë për me i kuptuar, po as për njerëzit e vendit. E tash në punimin përkatës, si kum përfshi tema cilët i konsiderojmë më të rëndësishme, të cilët, me të cilat më tepër ballafaqohen popullatat tona, domethënë populli shqiptar në Zvicër, dhe këtu përfshihen tema nga më të ndryshme, si çështja e statusit të qëndrimit, si çështja e drejtës së punës, çështja e banimit, çështja e sigurimeve shoqërore dhe private, çështja e shtetësisë, dhe shumë pyetje apo shumë çështje tjera me të cilat ballafaqohen njerëzit në jetën e përditshme. Megjithatë, publikimi ka qenë në gjuhën shqipe, ashtu siç është botuar, domethënë.
është publikim vetëm në gjuhën shqipe, do të thonë që nuk është i përpiluar në një gjuhë tjetër. Bile qëllimi kryesor ka qenë që të ofrohet një instrument në gjuhën tonë, se tash të jemi sinqert, ne cilët si shembullim që ka kemi punuar në sistemin aqesh, sidomos në administratë, e kemi kuptuar shumë lehtë se edhe shumë njerëz të vendit kanë vështirësi ndonjëherë që t'i kuptojnë temat e ndryshme të karakterit juridik. E për të huajt natyrisht është më vështirë. Edhe pastaj ekziston edhe një qëllim tjetër. Nëse kemi njerëz të tillë, të cilët arrijnë t'i mësojnë apo t'i kuptojnë sendet në gjuhën aqeshme, në gjuhën gjermane apo në gjuhën franceze, besoj se nuk i bën askujt keq ajo që paralelisht t'i kuptojë temat e caktuara edhe në gjuhën shqipe. Ne sot jemi të ballafaquar me një kategori të njerëzve, edhe unë ndonjëherë i përdor natyrisht disa terme, harojmë ta përdorim termin e caktuar në gjuhën shqipe, po e përdorim kryesisht në gjuhën gjermane. Për shembull, çështja e papunësisë, çështja e përmbarimeve, gjitha këta njerëzit tonë kanë lehtë atë të përdorin me terma të aqeshme, pursuit, betrajbuk apo terme të cilët janë mësuar me i dëgjuar këtu aty në gjuhën aqeshme. Mendoj që është arsyeshme që na kujtohet ndonjëherë se në gjuhën shqipe ekzistojnë terma dhe nuk jemi detyruar gjithmonë të përdorim terma të aqeshme. Po, meqense ky libër është edhe me këshilla praktike, kujt do t'i ndihmonte, le t'i themi më tepër, kjo literaturë apo ky libër? Vetëm pjesës juridike apo edhe shoqëria në përgjithësi mund ta ketë në duart e veta këtë libër? Temat nuk kanë ndonjë karakter akademik. Unë këtë punim e shoh më tepër të këndvështrimit pedagogjik. Nuk është pyetje, nuk janë pyetje tema të cilat e lodhim lexuesin me artikujt, me nenët këtu aty. Janë tema të cilat janë të shtruara, janë të prezantuara natyrisht në këndvështrimin juridik fillimisht dhe pastaj fokusohemi në shembuj dhe raste konkrete dhe praktike. Dhe pastaj marë parasysh faktin se temat janë të natyrave të ndryshme, mendoj që shumë njerëz mund të identifikohen me punimin e tillë, me librin e tillë, ku ka një diversitet apo ka tema nga më të ndryshmet. Dhe më thonë që horizonti i trajtimit të temave që gjindën këtu është me të vërtet gjithë përfshirës. Ju keni qeni angazhuar edhe në politikën në Zviceriane, si shihni, çfarë vizioni në fakt keni për zgjedhjet presidenciale në vendin tonë? Disa vite përvojë në sistemin e aqeshme, çfarë vizioni kemi për këtu, ndoshta një vizion pak kritik, dëshira ime do të ishte që të jemi për herë pak më optimist, për shkak se me atë, me ambientin, me klimën, shka e shqyqojmë do njerë këtu e aty, friksohemi me perspektivat, friksohemi me atë se shka mund të ndodhë në të ardhmen, atë që ka e pamë kohën e fundit, unë personalisht është shpresoj që dikush i mos të na i dhënohet me këto vlerësime, e pashë se me të vërtet u tregu një farë, kisha me thonë, një farë krize e lartë në identifikimin e programeve të disa partive politike, apo të disa personaliteteve të cilat kanë role dhe përgjegjësi të larta në sistemin e këtushët. Për me qenë më konkret, vetëm nga fillimi, kur e pash se në zgjedhjet prezidenciale u prezentuan tre kandidat, edhe brenda një kohë shumë të shkurt, pati komentime të ndryshme, sepse u paraqit edhe një kandidatur, si që ishte ajo e profesorit zotri Blerim Reka, personalisht i konsiderova interpretimet apo edhe anekdotat e dikuja të cilat nuk ishin as një shije që sharake, kisha me thënë, i konsiderova si të pa vend, apo si një farë qëndrimi, si një farë interpretimi i cili të regon qartë se kemi vones në vlerësimin e parimeve të demokracisë. Çdo kandidat e kishte statusin si të tillë, kandidatët u paraqitën dhe nuk u paraqit as pak e nevojës ajo që të shkohet në vlerësime apo interpretime ekstreme duke njëllosur edhe personalitetin apo kandidaturën e dikujt. Kjo mendoj që është një aspekt i cili personalisht më ka penguar. Nga ana tjetër u fol edhe për disa parime të konsensualitetit, dëgjova atë se duhet të shkojmë në drejtim të zgjedhjes së një prezidenti i cili është i afruar më tepër ambicieve të konsensualitetit apo të një farë harmonie në politikë, ishim e thënë, në mes të komponenteve të ndryshme etnike që ka kemi në sistemin tonë. E gjithë kjo mu duk më tepër si një filozofi boshe, si e tillë, kur u prezentua, pasi që në bazë konsensualitetit nënkupton diçka tjetër, nënkupton që të
që të kemi një bazë të shëndoshë nga fillimi, paske që nga momenti kur fillojmë me kritikuar edhe një kandidaturë në demokraci, apo të përdorim elementa apo interpretime ofenduese, kjo tregon se ndoshta nuk e kemi kuptuar aq mirë parimin e konsensualitetit. Insistojnë në këto tema, në këto çështje, për shkak se në vendin ku jetojmë, parimi, tema e tillë e konsensualitetit, është ajo e cila e mban gjallë Zvicrën. Dhe më thonë, shtylla kryesore e cila i lejon në shtetit Zvicran të funksionoj. Vetëm kur thuhet diçka, ajo praktikohet. Dhe më thonë, ajo ka një bazë të shëndosh. Dhe pastaj ajo që ka është me e keqa në basë mendimit tim, se në sistemin tonë edhe sot e kësaj dite kemi problem të kemi parti të cilat në gjirin e tyre përfshin komponentet të ndryshme etnike. Kemi një shembul, për të mendoj se shembul i tilë më tepër është si një pasoje, një revolte ekstreme të dikuit, i cili nuk ka mundur të qëndroj të ndonjë parti shqiptare për shembul, dhe me kalimin e kohës ka kaluar në ndonjë parti tjetër. Neve na duhem formula, kisha me thënë, natyrale, ku mund të krijohet një hapësirë, një mundësi që njerëzit të bashkëjetojnë në kuadër të një partie politike ku mund të përfshijë komponentet e ndryshme të kësaj shoqërie. Këtu edhe njëherë i referohem shembullit të Zvicrës dhe kjo ja mundson Zvicrës që të jetojë në harmoni dhe të ketë këtë zhvillim që ka aktualisht. Meqense ngërthyem në vete shumë tema, folëm për statusin e shqiptarëve në Zvicër, për veprimtarinë tuaj atje, për zgjedhjet në vend dhe për librin tuaj. Nëse keni ngelur diçka për të shtuar, ndoshta për në fund, mbase ndonjë porosi për të gjithë bashkëdhetarët tuaj, por ndoshta edhe për bashkëdhetarët që janë në Zvicër apo edhe jashtë vendit. Kemi këtë trendin e migrimit që ndoshta meriton një emision të veçantë që të diskutohet në fakt. Cila do të ishte, le të themi, ajo porosia, ajo këshilla apo ai apeli juaj si një shqiptar i cili jeton në Zvicër? Pyetjen e kuptoj, pyetja është jashtëzakonisht interesante, pyetja aktuale, vetëm është pak më vështirë me ju përgjigjur. Është të jetë komplekse pyetja e tillë, sidomos nëse na parashtrohet neve personave që jetojmë atje, se dikush i ka më na thonë, po ky zotria punën e ka mirë atje, pse tash na tregon se si duhet me vepruar ne. I kuptoj pikë pari personat, individët, familjet të cilët janë të detyruar të largohen nga vendi. I kuptoj se kushtet ekonomike, papunësia, gjithë këto e bëjnë të vetën që personit të jetë i detyruar të largohet nga vendi i vet. Nuk është dëshira askujt që të largohet për punë qefi. Nga ana tjetër, i kuptoj edhe ata të cilët ku largohen nga këtu nuk bazohen vetëm në kriteret ekonomike, me thënë që papunësia kjo ajo, vetëm janë të revoltuar edhe nga rezultatet të cilat i kemi treguar në sistemin tonë, folëm për politikën, për edhe shumë sende tjera. Dhe më thëmë fatkeqësisht, avancimet nuk janë aty ku duhet të jenë. Njëtë në kohë nuk i njërojmë rezultatet disa punë cilët janë bë dheri tani. Vetëm ndërkohë, më pengon një far aspekti disa sendet të cilët i ndëgjojmë në disa raste, kur shprehet edhe një revolt tjetër, një revolt e kuptimit që nuk dëshirojmë më me jetuar në vendin tim dhe nuk dëshirojmë me ja pasurin në vendin tim. Kjo është diçka që pengon, për shkak se nëse jemi në situatë se kushtet nuk janë të mira, na imponohet ajo që të largohemi nga këtu, kjo nuk do më thënë që ti me një farë kuptimi ti kthehet shpina vendit apo tregohet revolta ekstreme. Për shkak se në fund fundit ki vend varet prej nesh. Do më thënë, varet nga njerëzit cilët janë të dëshprut dhe nga njerëzit cilët ne mendojmë se nuk i kryjmë punët ashtu si që duhet. Pra, mendoj që ka nevojë të mbahet një dosë optimizmi dhe të mundohemi maksimalisht që ta mbajmë dashurinë ndaj vendit tonë. E pastaj, largimet masive, nuk e di çfarë statistikash apo çfarë kërkimesh janë duke u bo aktualisht, zgjedhjet prezidenciale dëshmuan jashtëzakonisht mirë që një pjesë e vogël e popullatës votuan sidomos në vistat shqiptare. Kjo ishte domethënë një dëshmi konkrete që tregon se janë larguar shumë nga këtu. Dhe pastaj përveç kësaj, nëse duhet të flasim edhe për atë, për ne çka jemi jashtë, edhe ne nuk duhet të tregojmë një farë ndjenje tepër negative se sa ç'duhet ndaj vendit tonë, se gjithë ajo që ndodh këtu reflektohet edhe te na, nëse revoltin e ndigjojmë këtu te ju, edhe ne çka jetojmë perëndim pastaj e ndigjojmë me vëmendje atë çka flitet këtu dhe ne ndonjëherë shprehim atë revoltën tonë dhe thomi që do të jetë vështirë me u kthim vendin tonë apo nuk kthehemi asnjëherë. Domethënë gjitha këta sande mund të analizohen ndonjëherë me një, mendoj me një vizion tjetër, pak më optimiste dhe sidomos duhet privilegjohet më tepër ajo, çka i thamë ne, çështja e përkatësisë identitare
dhe të identifikohemi më tepër me origjinën tonë dhe me nevojën që ta respektojmë, që t'i respektojmë disa vlera dhe sidomos me idejën që të avancojmë në sistemin tonë. Gjitha këta ndoshta janë pak teori të lehta me i shprehur si tilla, vetëm prapse prap duhet me thënë atë që kërkohet një përgjegjësi apo një angazhim individual dhe kolektiv. Çdo kush i prej nesh duhet ta japë atë kontributin, mundësinë, gjithë ajo që është e mundshme për me avancuar në shoqërinë tonë, se me sistemin e kritikave permanente një mbas tjetrës, duke i gjujt fajin këtu aty njëri tjetrit, nuk besoj se mund të avancuat shumë në shoqërinë aktuale. Zotë Begzati, ne ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për qenë pjesë në emisionin tonë dhe ju mirëpresim sërish në premisionet e tjera me temat e tjera. Faleminderit. Faleminderit juve, me kënaqësi. Dhe ruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoj që ndroni dhe më tutje me ne.